Dhe e di që nuk janë zakonisht fëmijët ata që e kanë nxjerrë tezën. Të jemi realist, unë nuk dua absolutisht të fajsoj asnjëherë maturantët. Kush e ka nxjerrë tezën? Tezën mund tre janë pikat kyçe në sistemin e maturës, dhe më ne me dorën bëjmë të gjitha hartuesit e tezës, administratorët dhe përgjegjësit e administrimit. Këto janë pikat kyçe të një sistemi maturës, sepse vetëm ata e din kush është teza, ku janë, si mund të nxjerrë teza, kanë njohurit sistemi. Maturantja atë ditë është shumëta që mund të bëjë është do kopjoj nga shoku shoqja, nuk ka mendjen, është diçka që nuk i intereson as pak të publikoj tezën. Provimi anglishtes, e vërtet është ndër më të qetët. Po, kemi anglishten, italishten, frëngishten, gjermanishten, janë katër gjuhë huaja që futen. Provimi anglishtes ose provimi gjuhës huaj është provimi më i bukur, sepse për fatin ton të mirë ne kemi një gjuhë të bekuar që është Shqipja dhe që na jep mundësinë të mësojmë gjithë gjuhët e huaja. S'keni parë ndonjë shqiptar që nuk di të flasë një gjuhë, e mësojnë në mënyrë autodidakte nëpërmjet medias e televizionit.